Çmimet e ushqimeve dhe produkteve të tjera që përdorim çdo ditë u rritën më lehtë se një vit më parë edhe muajin e shkuar. Vala e inflacionit vijoi tërheqjen për të shtatin muaj me radhë në prill, duke rënë në 2.1% nga 4.6% një vit më parë. Ky është niveli më i ulët i regjistruar në 3 vite. Ajo çfarë shikohet në rënien e këtyre muajve të parë të vitit 2024 është tregues pikërisht edhe i rënies së çmimeve, nëse shikojmë në vendet e zhvilluara, në vendet e BE-s dhe relativisht dhe në vendet e rajonit. Kursi i këmbimit e ka dhënë efektin e tij tashmë dhe natyrshëm që ka një kombinim të gjithë këtyre faktorëve duke mbajtur një inflacion më të ulët, por çmimet vazhdojnë të jenë të larta. Edhe më e fort rezulton rënja e inflacionit të ushqimeve dhe pijet në prill, treguesi për llogaritet në 1.5% nga 9.6% prillin e një viti më parë. Kura inflacioni, thon Instituti Statistikave, qeveria ka rënë inflacioni? Po çfarë trame ore, ato po ngrihen e po gënjen, këta po mushën e po zbrazemi. Një pound, një litër vaj në Britaninë e Madhe, në Angli? Një pound. Po që në Shqipëri një litër vaj kushton, ta them unë mesatarisht, 400 lekë, pra që do të ishte diku tek 3 pound e pak, domethënë me kursin aktual të këmbimit. Pra, gjërat janë të shtrenjta në Shqipëri, e ndjeni edhe ju? Shumë të shtrenjta, shumë. Sipas Institutit të Statistikave, rënja e inflacionit edhe në prill u ndikua kryesisht nga zbutja e çmimeve të karburanteve. Gjithashtu muajin e shkuar u rritën më ngadalë edhe çmimet e ushqimeve e pijeve, qirat, duhani, kafenet apo veshjet. Çmimet janë të larta, por këtu është tendenca që nga ajo që mund të rritej më shumë, tashmë po bie. Pra, çmimet vazhdojnë të jenë më të larta se sa një vit më parë, por ndryshe s'do kishte inflacion fare, por këto çmime janë të tilla që nuk mund të kenë atë lloj qasje që do të kishin në rast se ekonomia do performonte më keq. Një inflacion në këto nivele veç konsumatorëve është lajm i mirë edhe për ata që kanë një kredi në bankë. Së paku, për momentin, normat e interesit nuk do të rriten, ndërsa nuk mungojnë as sinjalet për lehtësim të politikës monetare. Kjo do të bënte që huamarësit shqiptar në lek të paguanin më pak për këstet e tyre të kredisë.